Partisë Demokratike do tjetë në dorën e grupimit të Sali Berishës, i njohur dërim tani edhe si Rithemelimi. Trupa gjykuese e përbërë nga gjyqtarët Alma Ameti, Elona Toro dhe Hiba Bedzati e vendosën që të mos pranojnë ankimimin e bërë nga deputeti Enkëllejt Ali Egaj, duke ja marrë vulën e partisë më të madhe opozitare në vend Lulzim Bashës dhe duke ja dorëzuar atë Sali Berishës. Vendimi i sotëm lan fuqi vendimin e gjyqtarit Agron Zhukri, që ligjëroi vendimet e marra nga Kuvendi Kombëtar i thirrur nga ish-kryeministri. Kështu, pas më shumë se 2 vitësh, merr fund edhe konflikti brenda partisë politike se kush e drejton këtë forcë politike. Ky vendim bën që kryetari i Partisë Demokratike zyrtare të jesh ish-kryeministri Sali Berisha, i cili aktualisht ndodhet në masën e sigurisë arrest në shtëpi pas hetimeve të nisura nga prokuroria e posaçme së pakut.